Ju përshëndes, do të jemi sërish bashkë në edicionin informativ të orës 13 në Report Televizion. Fillimisht do të jemi me disa nga titujt kryesor. Mjek sportiv dhe aktor të futbolit në Shqipëri thonë se tragjedia e Duamenas mund të ishte shmangur nëse FSHF-ja do të zbatonte rregulloren me rigorozitet. Për ngjarjen e rënd të ndodhur në ndeshjen Egnatia Partizani, prokuroria ka nisur një hetim. Deputeti Parti Socialiste Erjon Braçaj revoltuar për tragjedin që ndodhi në fush, ku sportisti Duamena humbi jetën për shkak të problemeve me zemrën, thotë se në klubet sportive të vendit tona nuk ka rregulla, nuk ka mjeksi sportive. Në Europë, për shkak të rregullave, Duamenës i dhanë jetën, nuk e lejuan të luajë, thotë Braçaj. Pagat e infermierëve në të gjithë Shqipërinë do të rriten me 15.000 lekë. Kjo rritje është parashikuar me buxhetin e vitit të ardhshëm. Kryeministri Edi Rama thotë se nga kjo rritje do të përfitojnë mbi 14.000 infermierë. Dy ditë më parë, Rama tha se rritje pagë do të ketë edhe për 30.000 mësues në shkollat publike. Gjykata e Tiranës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për edukatoren Majlinda Dehima, e cila dyshohet se dhunoi 3 vjeçare në një kopësht në kryeqytet. Edukatore ra në pranga pas publikimit të pamjeve filmike, ku shihet teksa keq trajton të mitrën e cila ka thyer edhe këmbë. Gjykata e Tiranës ka lënë në masën e sigurisë arrest shtëpie 30 vjeçare e cila braktisi foshnjën e poshta lindur në një bodrum pallatin Ysberisht. Me kërkesë të avokatëve mbrojtës 30 vjeçares do t'i bëhet ekspertiza psikologjike. Mungesa e fuqisë punëtore ka bërë që 10 hektar me ullin në Memaliaj të mbeten pa vjel, po kaq për shkak të rritjes së kostos dhe çmimi i vajit të ullirit këtë vit është dyfishuar. Këtë të diel në Francë marshohet kundër antisemitizmit në kuadër të luftës Izrael-Hamas. Mitingje janë planifikuar në Paris dhe disa qytete të tjera të mëdha, ndërsa Macron i bën thirrje popullit të mbrohet nga rishfaqja e akteve antisemite.